E jo, përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në për gaming te kanali jon Dhe mirë se keni ardhur me një video të re me EA FC Mobile. Si shikoni, bro, ka ardhur eventi i ri Future Stars Draft. Por puna është se nuk ka fare rëndësi, s'më intereson, sepse ka ndodhur diçka, ka ndodhur shumë, shumë ndryshime, shumë gjëra të pazakonta. Më ka ikur truri sot, bro. Sa futa një EA FC Mobile, hapa një pako, pasi hapa pakon, hapa mora edhe një lojtar. Dhe shikoni pak, a e shikoni overall? Kam shkuar 121 overall, bro, dhe as nuk më besohet që kam shkuar. Më në fund e para punës që kam shkuar 121, por puna është se ju nuk dini kush janë dy lojtar. E para punës atë Puyolin, shyqyr zotit që osha, bro, jam shumë shumë i lumtur se kam shumë kohë. Tani edhe CAM, do thoni ju pse hoqe, se Rooney ishte e mirë, ishte e mirë. A doni ta dini se kur CAM më ka qëlluar, bro? A jeni gati? Bëni të gjithë subscribe, subscribe dhe like video dhe tani për një, dy, tre. Nuk janë normal, bro. A nuk janë normal, bro? Më ka qëlluar Ziko 117 over, bro. Te pakua me 3000 diamante tek ajo. Zikua 117 dhe cofa 120, bro. Edhe mora Kunden tek UTOTY, edhe Kunden më në fund nuk e rris dot se do të shumë shumë FIFA tani, por kam lozur shumë FIFA. Edhe kam marrë këtë Gervinho, është spektakolar, është shumë i fort, por epiqendra, bro, është më shumë tek Zikoja. Më qëlloi Zikoa, bro, dhe ndjem shumë happy, shumë i lumtur. Edhe me lumtura të lumturave është që kam shkuar 120, ta çoj aty 120, bro, prit. Të heq Rooneyn, të fus dhe Kunden edhe ja, 121 over këtu. 121. Shkova më në fund për 121 over se kishim ngelur 120 për një kohë të gjatë dhe jemi gati për 122. Për 122, bro, besoj se do të hiqet ky Pedro Neto, Komani, Kajti. Nuk dua ta heq të risën se është i fort, por nuk e di, nuk e di, nuk e di, bro. Kështu që, bro, bëni like, subscribe para se të fillojmë tani dy në head dhe ku ti pëlqen kjo video, like, subscribe, bro, për ta super lojtarë për overin që na urit. Si shikoni, ka dalë dhe eventi i Ramadanit, që është një event shumë i mirë, se që gjithë ta luani sepse merr drafta dhe në fund fare merr 170 dhe 400 points. Unë i marr për pak, i kam gjetë tre ushqime për Ramadan. Se gjithë gëzuar Ramazanin muslimanëve që festojnë, bro, gëzuar gjithë para punës. Edhe Future Stars i, bro, tani kemi bërë to, i kam bërë të tëra, i bëra complete që në fillim, i dhjeva rasën, e mora këtë Masutano, e bëra që në fillim çdo gjë, bro. Pa unë bërë të bim dy hetueta, ndjem shumë emocionuar, nuk e keni idenë për ta dy super lojtar. Me 10 ylla e çova këtu në në sa ta këtu jam me 7. Nëse, bro, nuk ka rëndësi në qoftë se humbim, sepse jam shumë shumë i lumtur, bro, për atë super super lojtar që më qëlloi. Për Ziko nuk e keni idenë se sa i lumtur që ndjem, se nuk ma priste mendja që do më qëllonte, bro. Absolutisht nuk ma priste mendja që do më qëllonte. I kisha humbur komplet shpresa te këto pakot, sepse e dija që nuk më qëllonte gjë e mirë, ku këtë pa pritur apo un pakon Brazil CAM, pas CAM-s ikon që më bëri të futesha në mendime se me këtë rritë shkolla të përtisja, edhe në fund Ziko 117 që më duhej, më duhej goxha, më duhej sepse është CAM, që CAM e kam të vjetër. Ok, ky ka Rashfordin. Tani na ngeli vetëm Pedro Neto, ai pari që të ishte dhe super. Bëni like, subscribe, bërë të shumë ndeshje. Bro, aq shumë i lumtur jam se nuk e kam një fare të ndeshja dhe miqë të yllit, miqë të ylla, por nejse. Hajde, bro, bismillah me RB shyqyr Kunde. Hajde Neto, se e ke ti radhën për t'ikur, bro. E dhjevi. E dhjevi Neto, bro. Nejse, bro, se unë të Kunden duhet edhe tari se kam pas një kup. Nuk kam ça të bëj. Ja, bro, e para në kup me fizikale mbyti Rashfordin, e mbyti, bro, edhe pse e kish max. Hajde Neto, ec, Neto, ec. Ok, edhe Ziko aty. Prit se dy të ecim mirë para, para, para. Hajde një pas e Ziko. Ziko! Edhe ja, bro, ndeshje parë, goli i parë, direkt sa filluam head to headin. O vdiq, o, ja vdiq Ziko, o, ngjallur shok se ishim aq të lumturuar, vdiq. What? Dhe bisa ka, bro. E si celebration i ti. Edhe ndeshje parë, goli i parë për Zikon, e nisim me këmbë të djathtë, e nisim bar, bro. Oh, bravo, ka klasi trapi foul. You got to foot. Yes. O sa e mos. Ej, qetëso, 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 bro. Si shaka, bro. Hajde mbrojtja, ah, mos, ah, fuck. Oh, bravo, David Raya. Hajde Gervinho. Na pe. Neto. Ziko, hajde. Pir, Pirlo se desa ngatrova, mos. Hajde, Gervinho, ok, Gervinho aty, kundra Bastoni, oh, Bastoni është i fort. U, Gervinho, Gervinho, ah, Kukurela, Kukurela, mos. Nëse super bllokim ka bërë Vajlesht. Hajde, pasi me kokë për te Mbappé. Hyhet Mbappé! Vin goli dytë nga Kylian Mbappé, 2-0. Kapi, mos, nuk e them, nuk e them. Ah, bro, sa i lumë të jam se keni dhe si sa bukur më gjanë ekipi, bro, me C, C, M të ri dhe me RB. O, bro, i ku ai Pujoli dhe Runi se ma kanë zirë, sidomos Pujoli, jo, e dini jo në për video. Jo, bro, për Gervinho jam shumë i lumtur që e mora se kush më ka ndjekur bro që në korrik që në gusht kanalin tim bro si fans e di se sa ikona kam pasur Gervinho në ekip dhe kur më ra u gëzova shumë se ai Hazardi s'bën bro u, u prish fare nuk bënte më si lojtar nuk e di pse nuk lozte mirë kurse ky Gervinho është shumë më mirë se ai ka bërë plot gola në ekipin tim Oh, bravo, Rosh. Shumë faleminderit, bro. Respekt për woman. Ja, e, e, ky tha, okej, okej, respekt. Okej, ja, shisa i shpejt është 198 pace, bro, iku. Y, y, ja, bason, ishtë vështirë të blurë, bro. Po pse jo? Hajde fines, bosh e kemi fines, super gol. Ja dhe Gervinho e thash është i fortë, është në goli direkt. Jo goli i parë, më të goli 50 për ekipin edhe doli nga loja. Bro, aq keq e kemi bërë kundërshtarin. Imagjinoni bro, në FC Champion me 7 ylla, ta mundësh ti këtë 3 me 0 ta bësh për dalë në loja. Do të thënë, nuk është ndonjë gjë wow, por puna është se është e pamundur bro, se vetëm në amator, kur je amator tresh, amator dysh, kur mund të jesh legjendari, atëherë dalin lojtarët nga ndeshja, nuk dalin kur je me në FC Champion, bro. Unë nuk dila, po ky duke që të vari lesh dhe vari lesh bro doli. Nëse do mundojmë tani, jo, do më thënë thonë ju si si pregole, do mundojmë të bëj super gola me power shot, gola të tillë. Jo do me thënë op interneti, jo i dhjefsha rase. Do mundojmë bërë të bëj super gola, jo të bëj gola vari lesh. Hajde tu me neton. Një një power shot aty. Atë, oh, Safer. O Safer, jefsha rase ishte ngjitur me shtyllën, bro. Ja, po, kur s'los, kur ka dalë lojtari nga loja të jep, të jep emocion të bësh goditje të çmendur, bro. Vetëm do godas, bro, nuk e di. Qeshim, mos e mërzitje një duke parë ndeshjen kot. Okej, do të bëjë një driblim ti ndihet. Hajde me Zikon bro të bëjë një gol të dytë. Një gol të dytë për Zikon se e halal e ka. Ziko ja bro që është me të dyja këmbët, ecën Ziko, opa. Opa Ziko. Ah, tahu boli. Të bol është. Me së ndjetën bro roboti dukej më i fort bro fuck. Roboti më i mirë se vetë ai lojtari që ishte. A e pat? Ai në fillim të lojës në minutat e para 2-3 driblime më bëri, po mundohej të më bëri, të më bënte. E kaq. E mbylli ai, kaq e pati. E kaq e pati lojën, doli nga ndeshja fare nxiu. Jetë Hajde Ziko, Ziko. Ah, bravo. A me Gervinho tani ecim. Shtym Gervinho përpara, ec Gervinho, ec. Ja nuk do të mos, ah, bravo. Hajde ta bëj një chip, jo, nuk e bëj chip. Ah, ktheu. Ah, fuck. Faja për valja. Ju thash dhe një të bëj gola të bukur, të bëj gola vaj lesht. Ah, po t'ja apo. Ja, ka shanon. Ja ta kisha goditur që këtu me Ziko, no, Ziko, Ziko, no, shok. Ah, bravo, hapo, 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 Thiago Silva. Se kam një punë të bukur. Po hapo më djefsha rasën. Ah, bro, nuk e keni ide se sa do të do të bëj një screamer, një gol të çmendur. Ata godas, ah, Bellingham i mutit. Ha, Bellingham një djefsha rasën. Ah, duen. Shumë të zoja, bro, shumë kot. Rise, Gervinho, ata bëjmë një gol, bro, se 3-0 s'më pëlqen. Mbappé. Pirlo, Bap. Sa thash bro, ata bëjmë një gol. Shikoni bro, po dua unë e e ria 7-0 të se ja, sa e mora një seriozisht të bia gol kot, thjesht shut, gol, shut gol, shut gol, e ria 7-0, 8-0 po. Nuk do ta biloj se kur del loja 7-0 me dikë që ka dal, duke është sikur pff, i bën gola njëri që ka dalë që është noob, bro, më mirë. Dhe ja për mësim se mos dali më se sa. Okej, okay, foul, penalti, t'japi penalti më mirë. Ja, offside, fuck. Kush shikon dhe offside-in, po se s'ka kush ta biskit, aja. Hajde po ta mbylli sa më shpejt të bëjmë ndeshjen e dytë se mezi po pres me 8 ylla vajtëm, po ta fitojmë me një të vemi me 9 ylla do të perfekt që për një vemi me 10 marrim 10000 diamant. Dhe për ju se dini bro, do thoni ju pse e keni hequr atë Hazardin se nuk e prisni se Hazardi është super super lojtar, por është ishte kot, bë kot. Pas, uuu, qa pasi. A e pa do qa super pasi. Ka dhënë Gervinho, po. Se kuptoj Ziko mirë. Me koko marrë me koka, bravo, a, në qynë la koka, mos. Bellingham. Mo, oh, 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 shito, shito, bro, mbyt arbitër. Mbyt lojën arbitër se u mërzitëm, më së drejtën, mos harruam. Sa ka të bro, unë po dua ja kapë ça. Më mirë mbyll o bro, mbyll dhe lojën. O bro, çe po i lë? A është në vete? Ua, po sa po e zgjat moti jo. A je normale, e? Shyqyr. Okej, bro, ndeshje e parë 4 me 0, mund ta kisha rrahur dhe më shumë, por se vetëm vetëm në pjesë të parë plus ishte pa robot, ishte ky si një që e dhjeva. Ja, goli me Zico, Mbappé, Gervinho, Pirlo, Të shkon në pozicion, ky s'ka pas fare varja. Edhe me ndeshjen e dytë në FC Champion tani me 8 tylla, yes, bro, GG. Hajde bro, i marrim të, okej, me ama ape aty bro. A pa pa pa. Mi qatë mira, mos. Hajde ndeshje të dytë tani bro, do zoti me fitore, vetëm jo me humbje të paktën. Nëse se një ndeshje fiton vetëm do zoti nuk do na loja ky. Okej, vam, ju Del Piero, Di, Di Natale, më duket apo Del Piero është. Ha be bro, këtë Di Natale dhe Del Piero sa po i ngacroj. Po Del Piero a ishte. Jo ishte Di Natale se ngacrova, po Di, Di, Del Piero i ka flokët baskat. Ja, është Di Natale 100%. Se Del Piero. Ë? Jo, what? What? What, bro? Is Fabregas, i nxia jetën. Sa më duk si Di Natalia. Bro, një surat kanë ta ikon, bro. Ta lojtarët ikon që i ka bërë FIFA, bro. Me një surat, bëja çik më ndryshe, bro, si gjithë si pleq. Si baballar, jo rosën. Hajde ma pe aty. Neto. Luja, o, o, mund, ky ka ti o vlla, nuk e kupton një pas. Kjo kisha nxjerr Zikos direkt. Ok, qimi të përndon tjetër, hajde bukur, a, mos, ky Soni shumë i mirë, ky e kam pasur dhe unë të Soni, bro, kam përtitur, kam bërë një bërtim të madhe të video, ah, bravo. E, bro, se kam harruar t'ju them, shikoni, bro, harrova t'ju thosha. Edhe dita David Ryan e kam dyshuar. Ah, e të dhjefsha rasën. Edhe David Ryan e kam dyshuar, shikoni, kam marrë një David Ryan tjetër. Ua, harrova t'ju thoja për zotin. Kam marrë një David Raya tjetër, por nuk është ky David Raya që kisha. E mora te Toti dhe këtë, do të thënë kam pasur një fat, nxia jetën, hajde Kunde tani. Kunde do të arrisim bro se s'ka që të harit pa pasin ram ku bro nuk di lojtarit lozi, normal. Nuk kam pse ta shaj. Pirlo, bravo dhe Pirlo e di. O bro. E hëngrën me sysh ekipin ton tani bro. Jo bro, sa bën dot me gol, o bro bllokoj. Ah, bravo. Ah, bravo Ziko. Pirlo kajt. Mbappé. Hajde me Gervinho, Mbappé 1 2 1 2. Bravo Mbappé doli para iku, u shkul. Një fake shot. Fines, o vlla, shtypën i thin ras, ras, i thes me mos Mbappé. Ok, e, e ka te ky, e ka te ky, qetëso, për qetëso. Ah, e lozi të ma bëri me skema, futi bukur. Ah, bravo, jo, nuk ma futi. Pirlo, Gervinho, hajde me pasa, bro, një dy. Dil Gervinho para. Ah, bravo, ah, mos, Kimishi. Ha, bre. Ah, bravo, e bllokoj, e bllokoj. Të pak një ngeci, bro, mos të mos të dilte para. Ka, bro, jam duke humbur. Në me shtatylla për momentin tani për pomba. Ja, ja, dha ati se është bosh. O, të dhjefsh, a rastin. E, u, iku, bro, e, e bëri, i mos nuk e bëri. Jo, bro, përqendrohu në top njëri. Ah, bravo Gervinho, hajde, hajde me Mbappen. Hec, hec e bosh, hec, bro, se Kimichi ishin nga dalë, si po vrapon ka shpejt. Hop. Ua! I mbroj se kaloi vini i dyti pastaj, sigur janë martuar bashk. Hajde me kokë Nesta. Me kokë! Mos, o vlla Shezli, qa është ky portier, bro? A je normal që ka kapur? E mori counter attack i dhjeu, rast, po se mbyll ky arbitri, jo! Mbyll e mutin! Ue, ka, jo, portier! Uh, po mbyll e lojën, o, bro, mbyll e lojën! Ua! Sa po e zgjat, o! Ta hinë që e mora unë që si ta mbylli, bro. Po, bro, me pak frik. Minuta 55 do këtë qenë dhe 10 minuta që se kalon. Shumë vari leshta të ferat. Nëse, bro, nuk e di se si mundi ma kapi ai Shezli aty, nuk e di, po hajt varja. Okej, O'Reilly. Okej. Okej, zbret Ziko para. Gervinho bën si komentator tani. Hop. O sa bukur tu. Gervinho! Uh, super prell, super gol bërë 1 me 1. Hajde bravo bravo Gervinho. Kjo është kjo që duam për atë lojtar që kemi. Piti nisim kështu se më ka nisur 100 ca emoji, nuk e kam vere. Dhe bro, vetëm bani lojën mos e dhisni. Edhe David Raya shumë bukur e kapi se David Raya bro, ju thashë, shumë i shkurtër si për tjerë. 1.82. Jo, po super pressure i bëri Konde aty, po e vëtra që i çonte dorën në kështu në sup. Hop. Hajde Mbappe, kontroll, bravo, Mbappe, ka shumë kontroll, bro. Ah, bravo, hajde, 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 provoj fatin të Gervinho me kokë pse nuk i bën. Me kokë! Uh! Wow, wow, jo s'ka gjë, bro, se shumë ish, 1.78, 1.77 është Gervinho. Bro, më mor frima, flas shumë shpejt, jam i emocionuar, bro, që i ka 121 over edhe më ky. Mirë, se nuk jam për over, bro. Jam për Zikon. Rivaldo. T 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 Ah, bravo, kapi o vllau, ti e kap dhe e lë pastaj, nisi jo jetën. Ah, bravo, bravo, kapi. Mbappe. Neto, oh, perfekt bro, perfekt pasat. Po s'kam ku t'ja jap tani, ma ma më ngeci bukur tu. Gervinho, Gervinho shumë flak bro. Shumë flak është të luajt bro, super gol. Super gol dhe comeback vjen ha Gervinho dy gola. Dhe me pasa shumë bukur bro. Kjo kështu do të luajmë gjithmonë. Bes, o, e futi dhe ky Gervinho, na kopjat. Ja, pa normal, mua do më kopjosh. Le. O. A mos se s'ka faj dhe Nesta tani, tre herë vlla, ju blo, po i bllokon dhe po i ikin prapë se s'ka, se ndihmon ndonjë shok aty, është i vetmuar. Hu, bro. Sa situata të vështira, po të shkon. A s'kam ku të jap, hajt po jap, Gervinho aty nuk e di, po e kapi, e kapi. E kapi, e vi uras një që e kapi. Edhe mbajti biles. Topin, se mos mendoni në gjë tjetër. Fap, ah, perfekte bro. Bam, perfekte bro. Ziko dy ndeshje, dy gola perfekt. Shumë i qartë si lojtar Ziko. Pra, me një rezultat me tre gola asnjëri të na dali me nën tylla vajtëm bro. Videoa e dytë kjo me dy fitore në head to head për momentin s'po na dal dot njëri fare. Okej, okay, mund ta bëj të golin ky, okej, okay, e bëri kë Gervinho pasa. Si se thash, nga Gervinho tim pasa fix, vetëm me Ranko pa ka pak tani ta mbyt arbitri se na rrezikoi ky ne. Okej, okay, GG. Super loj ishte, super loj ka bërë ekipi im unë. Dhe 121 over shkova bro. E kjo ishte arsyeja se s'po bëja video për një koja kompani Gervinho, Gervinho, Ziko, Gervinho i këtia. Arsyeja se s'po bëja video ishte kjo që t'ju kënaqja juve me një video specialisht Në tylla vajtën për një yll tjetë ylla GG's. Edhe uroj të ketë pëlqyer bro. Ja dhe ekipi im, uroj të ketë pëlqyer kjo video bro, 121 over shkova, Zikun e mora, Konden po, Gervinho dhe David Raya, më perfekt që janë bitor Ziku tani. Edhe uroj të ketë pëlqyer kjo video bro, kujt i ka pëlqyer bëni like subscribe vetëm për këtë super video. Bëni like, bëni subscribe, dua gjithë, të dua gjithë Ramazanin dhe ju them gjithë, shihemi videon e radhës dhe peace out.